Ashtu si që ishte paralajmruar, fillimi i procesit të prodhimit në fabrikën Lahr Corporation, tashmë u bë realitet. Teksa punëtorët e ndërimit të parë dhe të dytë u regjistruan edhe nga kamerat tona në hyrje të këtij objekti industrial. Me standardet më të larta perëndimore, e shtrirë në një hapësirë prej 11.800 metër katror që gjendet në zonën e lirë ekonomike në Tetov, ky gjigant amerikan për prodhimin e sediljeve, por momentin ka të punësuar mbi 400 veta dhe pritet që deri në fund të këtij viti të angazhohen rreth 1000 punëtor. Ndërkohë që menaxhmenti i fabrikës planifikon që deri në fillim të vitit 2018 të arrijë shifrën prej 2500 të punësuarve.